Mirë, do të ndalemi më gjërësisht në fakt tek performanca e pushtetit vendor, duket se të paktën dhe nga raporti për vitin e kaluar ka pasur një performancë më pozitive, më pak bashki që kanë probleme financiare dhe janë në vështirësi financiare. Për të folur për këtë çështje, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Agron Haximali, ekspert për çështjet e pushtetit vendor. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me mua. Faleminderit shumë. Ju ishit i pranishëm sot në fakt edhe në mbledhjen që Ministra e Financave Delina Ibrahimaj zhvilloi edhe me krerët e bashkive. Nëse i referohemi dhe raportit, nga vjet që ishin 7 bashki në vështirësi financiare, si vitin e kaluar kishim 4 bashki, ndërsa nga vjet me probleme që ishin në 2021, 8 në 2022. Ka pasur një performancë pozitive të pushtetit vendor në këtë drejtim? Atëherë, s'pari duhet të them që takimi i zonës ministre me kryetarët e bashkive ishte një takim që unë konsideroj për të ulur pak temperaturën politike, se sa për të ulur temperaturën e vështirësive dhe të borxheve apo problematikave që ka pushteti vendor. Lidhur me faktet dhe shifrat, unë i dëgjova me vëmendje, por ama jem peti i sinqert me të rishikuesit e ndërruar dhe televizionin tuaj. Këto fakte, këto shifra, ne i kemi bërë prezent në studion tuaj, bashkë me ju, bashkë me kolegët e juaj, në shkurt, në mart, në prill, në maj dhe në qershor, disa herë. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që ministra duhet të bëjë updatin e fakteve dhe shifrave dhe të na flasë për rezultatin e 6 mujori për 2023-in, dhe të mos boj krasime me 2015-in, se të qytetarët ka një dinamik tjetër për ta morë informacione, dhe nuk presin krasime me 10-vjeçare, presin krasime me sot edhe nesër. Shifrat ato janë, edhe unë i mendoj të tila që ka pas një progres në ulljen e këti borgjit. Por, nëse e marrë si të tërë nga 61 bashki, kemi ulljet një borgjit, por ama ka dhe në anën tjetër moneda, 14 nga këto, ministri e përmendi shkurt e shkurt, e kanë rritur nivelin e borxhit, gjë e cila nuk është një lajm as pak i mirë, krahasuar me disa veçori dhe karakteristika që kanë këto bashkitë tona, që janë në kushte të nuk janë në kushte ta përballoj me ekonomitë lokale shtyrën e këtij borxhi. Pse ndodh kjo, zoti Haximali? Pse bashkitë nuk janë kaq të disiplinuara? Aje, të pyetje shumë me vend në fakt, dhe këtu fillon në thelbi i gjës për mendimin tim. Duhet kemi një disiplinë bazike financiare në nivel vendor. Ne e kam thënë disa herë, mund ta kritikojmë qeverinë për shumë gjëra, por thelbi kryesor, bazamenti kryesor, themelët janë pushteti vendor. Bashkitë vetë duhet kemi një performancë më të mirë. Mos të bëjnë evazion, të kenë disiplinat financiare, ta zbatojnë ligjin e pushtetit vendor dhe ligjin e financa vendore në mënyrë korrekte. Ato nuk duhet të prokurojnë, nuk duhet të bëjnë tendera, nuk duhet të bëjnë vere e shpendime kur nuk i kanë parat. Kjo është shkelje shumë e rëndë për jetë të vërtetës. Por ama nga ana tjetër, mos harrojmë që çdo qindar të pushtetit vendor kalon në përfitrat e thesarit apo të institucioneve të tjera. Përse thesari certifikon një shpenzim, një vlerë, një investim, një kontratë, kur aji e gjithare mirë që në bankën e bashkisë nuk ka le, pra janë ato borxhet e vjetra që janë ati 5.4 si pas ministres, apo 5 miliard lek. Bashkit nuk duhet të kalojnë më në për këtë rrugë. Disiplinë financiare duhet të jetë krejtë korrekte, por ama, ministra duhet të ndër dhe gjë tjetër, ka pas masën dëshkimore për institucione që i kanë lejuar këto, dhe po shumë falenderi që i kanë shkryer borxhet këto bashkisë. Po një pjesë e këtyre kryetarëve kanë qenë nga 8 vjetë, nga 12 vjetë kryetarë, ato i kanë firu borxhet po vetë. Pra ne qytetarëve duhet që flasim hapur për këtë çështje, se që korrigjojmë veten, rrisim demokracinë, rrisim pjesëmarrjen qytetare, bëhemi të përgjegjshëm edhe si qytetarë, edhe si institucione. Në fakt, vetë kryeministri Edi Rama në vitin e kaluar ishte mjaft i ashpër me kryetarët e bashkive, kërkoi disiplinë financiare, edhe në drafte ligjore ka pasur një avancim, kemi pasur edhe miratimin e disa ndryshimeve ligjore në ligjin e financave vendore. Për shembull, performanca financiare tashmë të llogaritet mbi faktin dhe jo mbi planin. A është kjo një nismë që mund t'i bëj më rigoroze, mund ta bëj pushteti vendor më rigoroz në mënyrën se si i planifikon dhe shpenzimet dhe të ardhurat dhe ku duhet i çojë parat në mënyrë më eficiente?
Po, është sigurisht, këto nisma janë nisma kufizuese, në fakt janë dërhyrje, që edhe pse nuk duhen janë në rrethana që janë bashkitë detyrohet të bëjë cila ato qeveri për mua dhe nuk ka bërë me këtë, sepse referuar me planin, aty mund të planifikosh 3 miliarde euro, 5 miliarde euro dhe të korrit borxhin me ato që ke planifikuar dhe të del borxhi i vogël, ama sa mbet në fund vitit. Pra duhet me faktin, ashtu siç është parashikuar. Duhet me faktin, duhet me faktin. Asnjë manovër tjetër nuk e justifikon bashkitë. Sa ke mbledhur në fakt në fund të vitit buxhetor, në fund vitit kalendarik, ke mbledhur 100 lekë, atëherë bëje raportin me borxhin dhe këtu dalë kalkulimin. Ndërhyrje shumë e mirë. Por ka pas dhe ndërhyrje tjetër, këto 30% dhe në matë... Po, për detyrimet e prapambetura që do duhet që të shkojnë automatikisht për shlyerjen e tyre. Sa mund të ndihmojnë këto ndryshime ligjore në arritjen e këtyre objektivave, po themi, edhe pse në mënyrë graduale? Unë kam komentuar këtë ligje dhe kam thënë dy gjëra, në fakt në përgjithësi duket është shumë e mirë dhe ato duhet t'i detyrojë, por kam pas vetëm një merak që mos të jetë objektiv në vetvete që të shkurtojnë shpenzimet, dhërjet, madhrat apo investimet që të krijojnë të stokun 30% për të shlyer borxhet. Nëse natyrshëm ato krijohen, shumë mirë duhet shkojnë për borxhet, por roli i bashkisë është të rrisin të ardhurat nga të ardhurat vendore, të kenë të akumuloj sa më shumë të ardhur me qëllim që edhe shpenzimet dhe investimet të bëjmë, por edhe i masë që vjen më tepër nga mbledhja të ardhurat, duke u zgjeruar bazat të atin paguze, mund të shkojë për shlyerjen e detyrimeve. Pra, edhe konsideroj mirë, por edhe mesazhi im është kjo. Ore, mos leni shpenzime, mos ju leni qytetarëve shpenzime pa bërë vetëm që të krijoni të 30%. Kjo mas duhet të vijë vetëm duke zgjeruar bazën e taksave. Kjo kryesisht mund të rregullohet edhe me rritjen e taksave që nuk e rekomandoj për aty ku duhet, edhe duhet bëhet, por sigurisht është të krijojmë këtë balancë midis nivelit dhe bazës së taksave. Në këtë vështrimin tuaj, ju jeni në kontakt të drejtë për drejtë, po themi me gjithë këto faktor dhe me gjithë këto çështje, kush po performon më mirë? Kush është ajo bashki që po punon më shumë në rang vendi? Atëherë, po i rrethoj në aspektin e shërbimeve, investimeve që kryhen. Shiko, për mendimin tim, bashkitë në përgjithësi, kryesisht bashkitë mbaja, nëse përfusim dhe Tiranën, që unë asnjëherë nuk e krahasoj me bashkitë, Tirana është një motor tjetër ekonomik, kemi kryesisht bashkitë qendër qarku, vazhdojnë të mbeten me një potencial relativisht mirë në ofrimin e shërbimeve. Pjesa tjetër e bashkive, pra, sepse në zëra të ndryshme, në aspekte të ndryshme, ato performojnë ndryshe, por i vazhdojnë të mbeten asaj që bashkitë urbane, bashkitë e mëdhaja janë krasimisht mirë krasuar me pjesën tjetër të bashkive shqiptare, që janë bashkive me mesatarisht 20-30.000 banorë, që janë më tepër rurale se sa urbane. Por në termat e borxhit, duhet themi që për vitin 2022 ne kemi bashkinë Tiranë, Tibër, Pushtet, Devoll dhe Libohov me performancë shumë të keqe të borxhit, ndërsa kemi disa bashki tjera, siç është Malcia e Madhe, që kanë përmirësuar dhe treguesit në fakt. E kanë përmirësuar mirë siç i përmendi dhe ministrja. Por ama nuk duhet të ndalemi vetëm në aspektin e financave vendore, se vërtet këtë rregjë përmendje, po duhet i masit sa ujë ju japin qytetarëve, sa ju apastrojnë qytetin, sa herë në ditë, sa i kemi ajrin e pastër. Pra janë disa indikator tjerë që sot bashkitë në vendet perëndimore i masin më ndryshe, por kjo është Shqipëria, tash këto janë problemet tuk e ne dhe do futemi dhe në këto gjëra tjera. Jemi edhe në sezon veror, zoti Haxhimali, sa punë po bëjnë bashkitë e Bregdetit? Kam përshtypjen se kanë ndikuar ndjeshëm edhe ajo çfarë ofrojnë edhe infrastruktura që kanë bërë gjatë viteve për të pritur, për të bërë të mundur edhe pritjen e këtyre turistëve të shumtë këtë vit. Ka një tendencë shumë të mirë. Premisat për turizmin në Shqipëri janë shumë të mira dhe ky është një lajm jashtëzakonisht i madh për Shqipëri në tërsi, po sigurisht edhe për 11 bashki të bregdetare që kanë 116-118 stacione plazhi, në fakt apo bien bregdetare për 320 kilometrash. Është e populluar në fakt me turistë, huaj apo vendet, dhe ky është një burim ekonomik, është një burim shumë i mirë.
Në fillim nisi shumë mirë në fakt, pa konflikte, pa probleme, por shikojmë kohët e fundit, kemi pas përplasje, kemi pas zaptime të vijet bregdetare nga persona fizik apo juridik të pa autorizuar, pa marrë lejen nga bashkia apo agjensia bregdetare, apo dhe problemet tjera që hynë inspektoriatet, apo inspektoratet e ndërtimit shkojnë prishin tashin në kohën e pikut, apo çështjet e kontrollit të motorave të ujit. Çfarë tregon kjo? Që pushteti lokal dhe institucione kanë vështirë ta mbajnë ritmin sistemik të kontrollit të territorit. Ku kishin më pak ishin mirë, por tashti që kemi më shumë dyndje, jo se bie vëmendje, se nuk kam akuzë bie vëmendje, po sistemi është i tillë që me zore përballojmë dhe humbim vëmendjen, humbim kontrollin e territorit dhe kemi probleme të tilla. Çfarë është e rëndësishme dhe re që nuk po kemi shqetësime kryesisht në vijën bregdetare, në këto 11 bashki për dritat, kjo është shumë e rëndësishme dhe për ujë. Pastaj çështja e infrastrukturës, ajo që është nuk bëhet infrastruktura sot. Apeli im shkon për këto bashki të bëjnë kujdes këto 2 muaj që kanë dhënë nga sezoni turistik, vetëm për menaxhimin dhe pastrimin e zonave bregdetare. Për një turist, edhe për një qytetar, pse jo, është shumë e rëndësishme ajo që ti ofron për sa i përket menaxhimit mbetjes, pastrimit të mbetjes, paktën ajo që është kompetencë 100% e bashkive. Pastaj koha, moti apo ato gjëra që dalin jashtë kompetencave të bashkisë nuk kemi çfarë të bëjmë. Pra duhet një koordinim mes pushtetit qendror dhe vendor për këtë aspekt, për këtë çështje. Ama është shumë i rëndësishëm, është shumë i rëndësishëm. Ne mund të themi që është përgjegjësi e pushtetit vendor dhe ato duhet ta përmbushin me rigoriozitet. Çfarë është e tyre? Është e tyre dhe do mbajnë përgjegjësi. Por nga ana tjetër, mos harron që menaxhimi i vijës bregdetare ka disa institucione siç është Agjencia Kombëtare e Bregdetit që ato ajo ka rolin e vet, ajo jep ato leje sigurisht në koordinim. Pra ka nevojë për një ndërthurje i koordinim më të mirë se qëllimi duhet të jetë është i përbashkët në fakt, dhe është i qëllim që ju shërben mirë qytetarëve, bizneseve, Shqipërisë në të gjitha drejtimet. Sigurisht, edhe ky koordinim vetë çik problematik, sepse është çik problem ajo, kush të hedhi topin dhe kush ta mbaj topin dhe përgjegjësinë. Por duhet të jenë të ndërgjegjshëm palët në këtë drejtim. Por ama edhe kryetarët e bashkisë duhet të jenë thjesht të mos e ngrenë zërin për hir të afiliteti politik, nëse diçka nuk shkon pambashkësisht, se në pushtet është ajo parti që ka kandiduar ty, për shërbimet politike, për shërbimet publike, kërkoje të drejtën në funksion të qytetarëve. Zotë Haxhimali, faleminderit shumë që ishi sot këtu me mua. Ju falenderoj dhe unë.